Është përkujtuar sot 107 vjetori i vdekjes së plakut turk të pavarësisë Ismail Qemalit. Në varrin monumental të Ismail Qemalit janë zhvilluar omazhe ku të pranishëm kanë qenë kryetaria Bashkisë Bruna Mersini, ministri mbrojtjes Piro Vëngu, deputeti socialist Ardit Bido, prefekti e Qarkut Evi Sallushi, të cilët kanë vendosur kurora me lule në nderim të veprës së themeltarit të shtetit shqiptar. Në fjalën e tyre, përfaqësuesit më të lartë të shtetit dhe të pushtetit kanë nderuar veprën dhe kontributin e shtetformuesit të parë shqiptar. Për ta, vepra e Ismail Qemalit kujtohet dhe nderohet ndër breza, dhe përkujtimi i figurës së Ismail Qemalit është një detyrë dhe përgjegjësi për të gjithë përfaqësuesit e pushtetit, por dhe mbar qytetarët shqiptar. Një njeri që do ketë vetëm datëlindje, edhe është njeriu që nuk bashkoi vetëm mendjet, por bashkoi edhe zemrat shqiptare, edhe krijoi pavarësinë në një moment shumë të vështirë për Shqipërinë dhe pa diskutim i dha emër edhe këtij qyteti, edhe është një thirrje gjithmonë një anar që ashtu me atë dashuri, me atë urtësinë dhe me diplomacinë e tij duhet të ecim dhe neve. Nderojmë patjetër figurën e Ismail Qemalit, si çdo vit kur po i kujtohet kalimi i tij në Amshim. Është moment ku vlora sa herë përkujton Ismail Qemalin, në fakt ripërtërit atë paktin shekullor që ka qoftë me pavarësinë e vendit, qoftë me përpjekjet e figurave që e themeluan këtë shtet, të cilat erdhën në një farë mënyrë nga ekzili, shumë kush nga diaspora dhe bën bashkë të gjitha përpjekjet dhe forcat e gjalla të kombit ta mundsonin pavarësinë pikërisht në Vlorë, pikërisht në këtë vend ku përkujtimi i figurës së Ismail Qemalit është jo vetëm një detyrë, por është edhe një përgjegjësi për sa i përket përkujtimit edhe të veprës, të familjes gjithashtu, dhe Bashkia e Vlorës, dua ta falenderoj kryetaren këtu, i përkushton edhe një energji të veçantë sa herë është e nevojshme që të gjitha figurat themeluese të shtetit tonë dhe në Vlorë veçanërisht të marrin vëmendjen e duhur kulturore edhe në memorien kolektive. Kulmoi me pavarësinë dhe u varos po në Vlorën e tij të dashur. Deri ditën e fundit të jetës së tij, ja kushtoi jetën e tij problemeve të Shqipërisë, e cila ndodhej në vështirësi të mëdha të ekzistencës së saj. Veprimtaria e Ismail Qemalit është shembull për të gjithë shqiptarët, për të gjithë politikanët. Jep mesazhin se dashuria për Shqipërinë, dashuria për Vlorën, për popullin tënd duhet të jetë busulla për të gjithë në jetën dhe punën e gjithë secilit. Përfitoj nga rasti të kujtoj sot edhe ish prefektin e Vlorës, Abedin e Pravishta, i cili në vitin 1932 organizoi dhe drejtoi ceremonin madhështore të kthimit të eshtrave të Ismail Qemalit nga Kanina, pikërisht në vendin ku ndodhemi sot, në sheshin e Flamurit. Figura na frymëzojnë që ne në mënyrë të vijueshme në punën tonë të përditshme të kemi së pari në objektivin tonë një vend më të mirë, më të begat. Kështu që përkujtimi i figurës së Ismail Qemalit është një detyrim i shoqërisë shqiptare dhe atyre që dhanë gjithçka për atë. Nderuar kujtimin e themeluesit të shtetit shqiptar, Ismail Qemali, i cili lindi në 24 janar 1919, Ismail Qemali ndroi jetë e shtrat e tij prehen sot në sheshin e Flamurit, në varrin monumental, i cili njihet dhe me emrin Vari i Ushtarit të Panjohur.